shkopi për ditën e sotme. Dashi, partneri juaj do t'ju bëjë një surprizë të këndshme, përgatituni për një ditë plot emocione dhe dashuri. Në sektorin financiar do të keni pak fat. Mundohuni të mos rrezikoni shumë. Demi, sot do të jetë një ditë e bukur, plot me humor. Qëndroni me këmbë në tokë, financat nuk janë shumë të favorshme. Menaxhoni buxhetin që keni dhe mos u nxitoni me shpenzimet. Binjakët, sot do të jeni më idealistë se kur, do jepni shumë nga vetja dhe do të jeni të gatshëm të bëni çdo sakrificë, vetëm që t'i tregoni partnerit sa shumë e dashuroni. Mos shpenzoni pa u menduar. Gaforia, mos u ndërroni për gjërat e pamundura në dashuri. Ata që nuk e kanë gjetur ende një partner, duhet të tregohen të vëmendshëm sot. Lejojani vetes disa shpenzime më shumë. Financat janë në favorin tuaj. Luani, do të keni stabilitet në marrëdhënien tuaj në çift. Ata që nuk e kanë gjetur ende një partner, do ndodhen përpara një zgjedhjeje delikate. Dëshira e madhe për të shpenzuar do ju sjellë goxha probleme me financat. Vjugjëresha, një takim që në orët e para të ditës do ju shtojë dëshirën për të filluar një aventurë. Financat do të përmirësohen gradualisht. Peshorja, do të ndani çdo kënaqësi me partnerin dhe do të zgjidhni të kaloni më shumë kohë bashkë. Në planin financiar duhet të tregoni të kujdesshëm, shpenzoni vetëm për gjërat e nevojshme. Akrepi, do të krijoni më shumë besim dhe respekt për partnerin. Beqarët mund të marrin një vendim shumë të rëndësishëm në planin sentimental, çka mund të sjellë probleme. Shigjetari, marrëdhënia me partnerin do jetë harmonike, ju kishte munguar një ndjesi e tillë. Beqarët do të kenë një ditë mbushur me emocione. Sektori financiar paraqitet problematik. Britjapi, do keni keqkuptime e zënë ka me partnerin dhe këto do t'ju zymtësojnë ditën. Për beqarët, dashuria do kalojë në plan të parë. Ndryshoni mënyrën si menaxhoni financat. Ujori, gjendja juaj tensionuese e krijuar si pasojë e lidhjes në shumë telashe që keni pasur me një figurë më të lartë në vendin tuaj të punës, do të kalojë. Mjafton që të kryeni detyrat tuaja. Peshqit, kujdesuni më shumë për jetën tuaj tani në mënyrë që të keni një të ardhmë më të mirë edhe financiare. Asgjë nuk do të jetë lehtë për t'u arritur. Thank you.